Dy ditë pasi ministri I Arsimit Besa Shahini vendosi të pezulloj nga detyra rektori në Universitetit të Tiranës Mynyrë Koni, dekanët e disa prej fakulteteve përshëndesin vendimin e saj. Vendimi mirëpritur, por e konsiderojnë shumë të vonë. Situata do të shkoj jashtëzakonisht pozitivisht për funksionimin e Universitetit të Tiranës. Tashmë pedagogët dhe studentët do të shohin se sa letë, sa eficiente, sa pozitive është kur institucioni që mëson të tjerët se si duhet të sillen, do të filloj të sillet vetë në mënyrë të ligjshme. Do t'ja ndjenjë shumë shpejt efektin pozitiv eqes, ngarkesës dhe pengesës ligjore dhe këtij ngërçi që ka pas Universiteti I Tiranës në këtë periudhë. Sipas drejtuesve të fakulteteve, përgjegjësi kryesor për situatën e krijuar është rektori Mynyrë Koni. Ata thonë se shkeljet që janë bërë ligjit të arsimit të lartë kanë krijuar kaos në Universitetin e Tiranës. Ne kemi patur dhe vazhdojmë të funksionojmë me një ligj të ri për arsimin e lartë, I cili ka theksuar më tej këto elemente të autonomisë institucionale, akademike dhe të kërkimit shkencor, por që nga pikpamja faktike e zbatimit tyre ne kemi gjetur vështirësi të forta nga mentaliteti I vjetër I drejtimit të institucionit dhe që për të cilin ne kemi bërë luftën tonë të brendshme përpara se ajo të bëhej publike. Vendimi për shkarkimin e rektorit të Universitetit të Tiranës tashmë mbetet në dorë të presidentit Ilir Meta.